Zoti Klodian, të lutam, mund ndalosh se nuk kemi gjë me ju personale. Duam vetëm t'ju bëjmë një pyetje. Po duam të pyesim në lidhje me një çështje pronësie. A mund të me shkrim? Duam të dim kush është pronari një toke, nuk mund na ndihmosh pak me gjetjen e kësaj? Po pronarin këtu e ka me vete. Na fal. Po nuk besoj se është diçka për të fshehur. Ne jam autorizuar me forcë. Ktu është një qytetar i cili do të di pse nuk është pronar në tokën e tij. A mund na jepni një përgjigje?